Është mirë, krejt mirë. Xhirimi i parë mes 7, super. Hej njerëz, që ka? Jom Agoni edhe mirë se erdhët në vitin 2017. Urime krejtve vitit 2017, po shpresoj që keni me pas një vit sa ma magjik edhe me krejt mirat, me familje, me magji, me tënat. Kështu që urime, edhe tash në këtë vit po vinë sene të reja në magji, po vinë sene të reja në kanalin Mëso Magji, edhe tash keni me pas video në orarin normal të faqes. Edhe pse mujin e kalum ju munu çdo ditë me qitë video, tash kemi ju kthy orarit normal, mirë po, ka disa ndryshime të vogla, për shkak se që tash kemi ardhë viti që kam me shpjegu teknika të rëndësishme në magji, teknika që janë zbulimi i shumicës prej trikave të mia, edhe gjithashtu kam me shpjegu disa trika që janë bo të famshme prej meje, edhe që keni me i mësu edhe jo ato. Kështu që keni me i mësu tash, vitin 2017 keni me mësu shumë sene dhe keni me bo magjistar shumë të mirë të malës, atë lagjes, ako me ditë edhe keni me arrit qatë shumë, për shkak se do teknika që kom i shpjegu është si me ja zbulu vetit shumicën e trikave që i kom bo në për televizione ndryshme. Kështu që pa e zgati që ma shumë, të shkojnë aty orari i ri i kanalit, që është orari i vjetër, që e kom bo këtë video më doket 2014-ën, kështu që të shkojnë aty ajo video ardhshme. Shihemi edhe njerë gëzuar 2017 edhe shihemi deri nesër me trika edhe shpjegime të reja. Peace. E një qa. Veç një sekund, a më mund se më i ca të keqe. Veç, tash më duket më mirë është, ha? Se e njerëz, qa ka, jom Agoni, edhe mirë se erdhët në kanalin zyrtar të faqes Mëso Magji. Këtë kanal keni me pa video të ndryshme prej rubrikave më ndryshme. E martja magjike është rubrika ku unë kom me bo trika ndryshme në për rrugë ndryshme të qyteteve, edhe kom me bo gjithashtu trika për që kom me ja bo juve përmes telefonit ose kamerës, ose tabletit, ose kompjuterit, ose laptopit. Krejt, që të dy të fundit janë njëjta, veç nështë. E shtunja e shpjegimeve është rubrika ku unë shpjegoj një trik çfarë doshëm, edhe ju mundeni me mësu që me e bo një familjare, ose një dikujt prej shoqërisë, ose ku me dit një personit pa një orë në rrugë. Përveç këtyre rubrikave, gjithashtu çdo muj kom me pas shqyrtime letrash, ku në këtë rubrikë ju keni me mujt me pa pamjen, gjithashtu edhe kualitetin e letrave ndryshme, edhe pse jo a me i ble a jo. Përveç këtyre rubrikave, çdo muj kom me pas edhe këshilla magjike, ku ju mundeni me u kon me performancë në Hajde bre, apo në është pak mos mu sill se po mira mendës, po muna heq me vazhdu. Okej, ktheu që të merr. Ku ju mundeni me pas performancat sa ma të mira, qysh me i tërhek njerëz në për rrugë, edhe qysh ju mu kon qendër vëmendjes për të ditën në shoqni ose kudo. Edhe siç e shihni mbi toshtë, faqja Mëso Magji organizon shpërblime letrash, ku ju mundeni me u kon fitues të letrave ndryshme, edhe gjithashtu ja u dërgoj në cilën do vend në trojet shqiptare. Kështu që mos harroni me prek butonin e madh kuq që shkruan subscribe, që mos me ju ik asnjë video, edhe gjithashtu shkoni në Facebook, faqen zyrtare tem, faqes Mëso Magji, edhe aty klikoni like. Edhe linkat e rrjeteve të mia sociale ja u lo në description që ju me i pa. Shihem deri në javën tjetër me videon e ardhshme. A, edhe një sen. Fjalën e njerëz që ka jom Agoni, keni me ni këgja shpesh.